Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, miq të dashur, për pjesën e fundit të Kafe Shqeta. Do të kemi një personazh tani më shumë interesant, të mbi gjitha për të folur për kontributin e tij të jashtëzakonshëm për imazhin e Shqipërisë, mbi gjitha për identitetin ton kombëtar. Ka zbarkuar shqiptarizma në Hollywood për merit të një personit vetëm. Bëhet fjalë për Fatmir Bardhocin, që do doja ta kisha në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Bardhoci, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëmbrëma nga ana jonë. Po, se s'ke faje ndryshimi i orarit, të ndjes për orarin makabër. Me gjitha të ishte domosdoshme. Fatmir, një kuriozitet, tani do ta fillojmë me filmin ti, e producent kinematografik, ke arritur të prodhosh në Hollywood një film drama aksion që ka në qendër të vetën një histori shqiptare dhe njerëz që personifikohen si shqiptar. Megjithatë, kurioziteti im lidhet me titullin në radhë parë, se nuk do të bëja një gabim duke të mundje, cili është loja e fjalës? Po e quaj një zgjim të historisë, pasi mundja olimpike që ne e njohim është thjesht një version i mundjes antike, dhe mundia si fjalë është dija e mundjes. Kjo është ndryshimi, sepse çdo sport i arteve luftarake kanë në vetvete, në trupin e fjalës së saj, dijen mbi të gjitha. Jo vetëm si sport shqiptar, por të gjitha sportet edhe aziatike kanë në brendësitë të saj dijen, ose don, siç e shikojmë si taekwondo, karate do, judo e tjera. Kjo doja në gjuhën aziatike ose në kulturën aziatike është shkenca, mënyra e të bërit sport luftarake, vetëmbrojtjes edhe e gjithë sistemit sport luftarak. E kuptoj. Dhe tani më për të folur pak për ca emra të frikshëm në kuptimin e mirë të fjalës, Eric Roberts, besoj një pjesë e madhe e publikut, edhe ata që nuk e dinë emrin, me siguri portretin e tij e kanë fare të qartë se kush është, në klapa vllai Julia Roberts. Pastaj kemi edhe aktor shqiptar dhe cast shumë mix. Ndërkohë është xhiruar Kosovë, Shqipëri, Gjermani, New York, Los Angeles dhe Meksik. Cili është sinopsi i filmit, nëse mund ta zbuloni pak, ju lutem? Po, patjetër, është ky film në brendësi të tij, domethënë mban shumë ngjarje të cilat jepen për herë të parë. Jo vetëm për herë të parë një film shqiptar shkon dhe xhirohet në Hollywood, por është për herë të parë një film i cili flet për diktaturën komuniste, dhe për herë të parë e shpallim këto edhe në arenën ndërkombëtare dhe mbi gjitha në Hollywood, për treguar që sa ka vuajti ky popull shqiptar dhe vazhdon të vuajë nga kjo klasë politike. Por pa e politizuar politikën e filmit brenda Shqipërisë, ky film trajton politika të tjera të cilat janë ndërkombëtare. Domethënë, ne me këtë film kërkojmë që të ndryshojmë një pjesë të historisë e cila është falsifikuar dhe shkruar gabim për sa i përket identitetit shqiptar, që nga koha, po themi, e antikitetit, nga Pelasgjia, vazhdojmë pastaj në lojrat olimpike, në luftën e Trojës, vazhdojmë dhe gjenocidin e Qamëri, që nuk guxon as të përmendet në asnjë nga trevat ose tavolinat e politikës shqiptare. Dhe vazhdojmë pastaj me periudhën e luftës dytë botërore, me shpëtimin e hebrejve nga popullsia shqiptare. Vazhdojmë pastaj me periudhën e komunizmit, me varjen e poetit Avzinela, e cila një ngjarje të mërshme nga asnjë, po të them, partitë politike nuk është trajtuar dhe nuk ka guxuar të trajtohet siç duhet, është lënë në harresë. Dhe vazhdojmë pastaj me njohjen e Shqipërisë, me ndryshimet demokratike të popullit shqiptar, për t'i treguar botës që Shqipëria nuk është ajo që ka qenë dikur në periudhën e komunizmit, por është sot një shtet dhe popull demokratik i civilizuar, i cili pretendon të bashkohet familjes evropiane. Kjo antologji historike e Shqipërisë, zoti Bardhoci, a ka qenë, le themi, leitmotivi i karrierës suaj? A ka qenë një ëndër e vjetër e juaja për ta sjellë për publikun ndërkombëtar, botëror? Ëndrat nuk shikohen një herë, sidomos këta që realizohen, nuk shikohen një herë dhe pastaj ndiqen si parim për të ndjekur gjatë gjithë jetës.
por njeriu ose bagazhi intelektual i njeriu krijohet si pasoj e shumë ëndrave. Dhe sa më shumë të rritet njeriu, aq më shumë formohet. Dhe sidomos ne që jemi larguar, si unë për shembull, jam larguar në moshën 14 vjeçare dhe kam përfaqësuar Shqipërinë, kam mbajtur mbi shpatulla barrën e një populli të tërë, i pa mbështetur nga asnjë nga shteti apo nga persona apo të tjerë, gjithçka në vetvete. Është një ndjenjë e cila kultivohet gjatë viteve të jetës dhe forcohet aq më shumë. Dhe aq më shumë që të largohesh, aq më shumë forcohet kjo ndjenjë. E kuptoj. Sidomos tani që jemi në Amerikë. Tani një pyetje normalisht vjen në mendje, kur do mund ta shohim, do të ketë një premierë shqiptare, a do ta gjejmë nëpër kanalet e transmetimit online, si do të funksionojë? Po, qëllimi kryesor momentalisht është që të mbarojmë gjithë procesin e xhirimeve duke përfshirë edhe muzikën, që të jetë edhe ajo gjithçka shqiptare dhe të bëjmë gjithçka çfarë është e mundur të përfshijmë sa më shumë aktor dhe faktor me karakter shqiptar, njerëzit më të mirë, qoftë aktrimit, qoftë muzikës, që të bëjmë një kompleks të këtij projekti kinematografik dhe në radhë të parë ta prezantojmë për botën, sepse kjo nuk është vetëm një film që bëhet për shqiptarë, por bëhet për të reprezentuar opinionin botëror, për t'i treguar këta elemente të cilat nuk njihen nga bota. Dhe në bazë kësaj, pastaj sigurisht do vazhdojmë me promovimin e filmit në shtetet dhe qytetet kryesore ku jetojnë shqiptarët, gjithashtu edhe në Shqipëri. Nëse do të na lejojë kjo klasë politike që është sot apo ajo tjetër që pretendon të vijë dhe që ishte dje, pasi nga të dyja këta klasa ne kemi pas pengesa të jashtëzakonshme, saqë jemi detyruar të gjojmë filmin jashtë Shqipërisë për arsye të atyre që sot e quajnë veten demokrat apo pseudo-demokrat. Kjo që është një dramë në vetvete, edhe nga ata që e kanë krijuar ose e kanë shkaktuar komunizmin, por edhe nga ata që kanë përfituar nga shkatërimi i komunizmit. Zoti Bardhoci, ju faleminderit shumë për kohën tuaj. Ju uroj mbarësi. Faleminderit të ju dhe na falni që ju prekëm në ndjenjë. Jo, thjesht është koha, ne jemi të hapur fatmirësisht. Ju përshëndes dhe ju uroj suksese. Gjithashtu. Dakor, të përshëndesim Fatmir Bardhocin, ndërkohë që dashur mbyllim këtu ditën e sotme në kafe Shieto dhe bashkë ritakohemi nesër në 7:00.